Përqendrohet se kemi nisur procesin e rindërtimit pak në 4 shtëpive. Një nga elementet që ne kemi problem aktualisht është çështja e TVSH-s, e cila në fakt u deklarua se do të hiqej në mbledhjen e fundit të komitetit të rindërtimit, më se një muaj e ca më parë. U deklarua se do të hiqej TVSH-ja për materialet e ndërtimit, por në fakt rezulton që sot akoma ajo nuk është hequr dhe ne kemi këtë problem madhor. Duke patur parasysh që të paktën për 3 javë ne do të dorëzojmë shtëpitë e para dhe i bie që shteti në 4 shtëpi të mbaj një vetëm me TVSH-n. Këto dy shqetësime kisha, faleminderit. Kryeri i TVSH-s nuk e di, po këtë them drejtën nisjen përpara nuk e përshëndes, sepse kemi bërë një bisedë të qartë të gjithë bashkë në tavolinë që këtu nuk është çështja kush niset përpara, këtu është çështja që të përfundojmë të gjithë brenda një planit integruar. Dhe faktikisht kjo është arsyeja pse edhe kemi dakordsuar frenimin e nisjes përpara. Nisja përpara duhet sigurisht shkon është rruga e shkurtër që të bie më gjatë, sepse ajo që ndodh për shkakun tani me modelet. Modelet që ne kemi projektuar dhe kemi aprovuar janë modelet cilat kanë të gjithë parametrat e nevojshëm dhe plus në hajën mundësinë që duke koordinuar së bashku të kemi një sasi të madhe dhe këshu të arim të kemi edhe një përfitim për bashkët që të bëjmë më shumë shpi se sa po t'i blejmë të ketek. Por për te i kësaj, përse për këtë qështës të vëshës, të asjaroj ministrës, përse unë nuk jam në djeni të këti fakti këshu jë. Me siguri ministri më të asjaroj. Kryeministri, ne kemi kaluar ligjin për heqjen e TVSH-s për të gjithë procesin, qoftë në import, qoftë në procesin e brendshëm, të heqjen e TVSH-s që në dhjetor, në komision dhe në parlament, ka pasur procesin e vetë bërja e VKM-s dhe e udhëzimit në Ministrinë e Financave, dhe nesër në qeveri, përfundimisht kemi kalimin e VKM-s, ku e trajton në detaje me korektes dhe me shumë transparentë gjithë procesin e TVSH-s dhe të taksës doganore dhe të taksës infrastrukturës për të mos pasur asnjë konfuzion një dhe asnjë devim nga parimi 2.